Shqiptarët du të marrin e dorë fatet e tyre në protestën e 16 shkurtit. Kështu u shpreh kryetari i Partisë Demokratike Dega Shkodër, Gjevdet Amuli, në një deklaratë për mediat. Ai fton simpatizantët dhe mbështetësit e kësaj force politike që t'i bashkohen kësaj proteste. Nuk është vetëm protestë të opozitës, por edhe atyre që ndjenjë që ky kryeministër po i vjell, tha Amuli. 16 shkurt, shqiptarët do të ndjellin në sheshin para kryeministrisë për të mos pranuar më poshtrimin e vjelljen. Dhe me vendosmëri do të marrin në dorë fatin e tyre për të mos ia lënë në dorë të kësaj qeverie të cila ka marrë peng Shqipërinë. Partia Demokratike e Shkodrës fton të gjithë simpatizantët dhe përkrahësit e saj, fton të gjithë qytetarinë shkodrane që t'i bashkohet kësaj proteste mbar popullore. Kjo nuk është vetëm protesta e opozitës, është protesta e të gjithë atyre që u është vështirësuar jetesa nga papunësia, nga varfëria, nga pamundësia për të bërë një biznes apo punë të ndershme prej taksave dhe gjobave. Kjo është protesta e të gjithë atyre që e ndjejnë dhe e shohin se kjo qeveriste dhe ky kryeministër po i vjell jo vetëm ata, por edhe të ardhmen e fëmijëve të tyre, duke i lënë një vend të zhytur në borxh e duke krijuar një kolaps të thellë ekonomik. Dhe e gjitha kjo ndodh për faktin se kemi të bëjmë me një qeveri e cila nuk ka aburuar nga vota popullore, por ka ardhur nga blerja e votës, nga bashkëpunimi me bandat kriminale, me krimin e organizuar, me cilin ka marrë peng pushtetin dhe tani është i detyruar ta ndajë me të. Sipas ti, zgjidhja vetme është një qeveri e dal nga zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Zgjidhja vetme për shqiptarët sot është një qeveri e dal nga zgjedhja lirë e ndershme, pa manipulimin e blerjen e votave. Prandaj protesta e nesërme nuk është vetëm e demokratëve apo e opozitës së bashkuar. Ajo është e gjithë qytetarëve të këtij vendi. Ajo është protesta e gjithë atyre që kanë vendosur që të ndërtojnë këtu të sotën dhe të ardhmen. Protesta e nesërme është për të shembur këtë sistem korruptiv që ka ngritur ky kryeministër me bandën e tij. Protesta është për të ngritur një shtet që të jap dorën qytetarëve, të ushtrit dorën njerëzve e të shërbejë atyre. Opozita e Bashkuar do të organizojë të shtunën e 16 shkurtit një protestë në kryeqytet, ku pritet një pjesëmarrje masive e qytetarëve të pakënaqur nga kjo qeveri.